Ajo që ka pam gjatë këtyre dy viteve e gjysmë është që e para procesi njohjes nuk avancoi të Kosovës, e dyta Serbia arriti të përçajë dhe ta fragmentizojë më shumë faktorin politik shqiptar, në radhë parë klasën politike në Kosovë, por jo vetëm, dhe së treti, brenda vetë familjes euroatlantike, u përvijuan disa të çara, ndërkohë që ne si shqiptar ishim mësuar me një ndërhyrje shëmbullore të familjes euroatlantike, të Shtetet Bashkuara të Amerikës në radhë parë në vitin 1999, ishin kohët arta për rendin liberal ndërkombëtar. Mund t'ju kujtoj që aso kohë Holbrooku e konsideronte Amerikën jo si një fuqi amerikane në Europë, po si një tjetër fuqi europiane aty, pra ku punoi së bashku dhe ku ne arritëm të korrim disa fitore së bashku me partnerët ndërkombëtar. Çlirimin e Kosovës, projekti i Kosovës shtet, Shqipëria vend anëtar i NATO-s, zgjerimi i NATO-s më tej në Adriatik, qoftë me Kroacinë dhe ne dhe më vonë me Malin e Zi e kështu me radhë, dhe të gjitha këto fitore u duken që me hapjen e debatit për kufit dhe për tema tjera ku në themel qëndron të elementi etnik, u duken që po ktheheshin dhe po zhbënin disa arritje historike mbrapsh një nga një. Dhe unë e kam thënë publikisht edhe në kohën që kam ushtruar detyrën e ministrit jashtëm, por edhe më pas që ne shqiptarët nuk duhet vendosim për asnjë çast në kolateral arritje tona historike. E keni kundërshtuar ndonjëherë në një takim idenë e ndarjes së Kosovës ose të shkëmbimit të territoreve? Është kur dhe me kë? Është fakt që madomendja që nuk përbën më edhe në lajm të madh që qëndrimet e mia në këtë çështje kanë qenë publike përveç zyrtare dhe diplomatike. Zoti Babaramo që nga krimi i pluralizmit, institucionit pluralizmit Shqipëri, që me shëmbjen e komunizmit e deri në ditët e sotshme, ka një dokument shteti shqiptar që quhet Strategjia e Sigurisë Kombëtare. Nuk ka një dokument më të rëndësishëm për sa i përket politikës jashtme, koncepteve të mbrojtjes, konceptit të kultivimit të marrëdhënieve qoftë brenda familjes euroatlantike, por edhe me fqinjë dhe analizimit të rrisqeve dhe rrezikeve me cilat përballet mjedisi i sigurisë. Dhe një konstante e politikës shqiptare që nga 90-ta e deri sot që flasim së bashku është edhe tërësia territoriale e Kosovës. Mos cënueshmëria e kësaj tërësie territoriale dhe sovereniteti i saj. Ka një angazhim tjetër nga ana e Shqipërisë që ka lidhje me integritetin territorial të Maqedonisë së Veriut. Prandaj është e pa perceptueshme, pa pranueshme, është e dënueshme për një politikan në Shqipëri, aq më tepër për ministrin e jashtëm, që të shkoj poshtë këtij standardi. Poshtë standardit cilin ne ja kemi imponuar vetes edhe në raport me Ky qëndrim ju ka kushtuar postin e ministrit të jashtëm? Nuk mund të them që ky është një qëndrim që ka kushtuar pozicionin cilin un kam mbajtur, por është një qëndrim cilin sa herë do të më jepet mundësia, edhe sot sikur të më jepet mundësia për të ushtruar të njëjtën detyrë, do të mbaja eksaktësisht të njëjtin qëndrim. Dhe më vjen mirë që koha gjykatësi më i ftohtë dhe koha më dha drejtë. Gjitha të njerëz që kemi parë, duke filluar që nga presidenti i Kosovës, por edhe teknolog të ndryshëm politik në për studio televizive me harta, me kilometra, duke bërë patriotin Facebook apo në për forumet ndryshme ndërkombëtare, është mirë që sot, kur t'i keni në studio, t'i ftoni dhe t'i... Në përgjithësia ta lloj karrierës, edhe në qoftë se i ftoj nuk më vinë, po... Mirë bëni sepse i bie që studio ju është më higjienike.